Projekti Perspektivat e Reja ka zhvilluar një konkurim të quajtur Gara e Bizneseve, ku në këtë garë morën pjesë një numër i konsiderueshëm aplikantësh mbi 65 të tillë. Projekti Perspektivat e Reja do të mbështesë me grande fituesit të cilët u përzgjodhën në bazë të originalitetit të idesë, impaktit ekonomik dhe atij social. 5 prej tyre projekti vendosi që ti mbështesë me grande. Si pas fushës së tyre të veprimit, kishim 2 bujtina, punime artizanale nga Kuksi, një zonjë bashkë me të bijën e saj, që kishin ide jashtëzakonisht shumë të bukur për të digitalizuar dhe për të futur inovacion teknologjik në artizanatin tradicional. Dhe ndërkohë ishin dhe 2 bizneset të tjera, një nga Hasi, me një biznes në fushën e restorantit, dhe ndërkohë dhe një biznes nga Tropoja, në dyqan servisi për pajisje teknologjisë. Ne zhvillojmë dhe gara të një profili më të vogël, të cilat janë të adresuara për rinin, të cilat akoma nuk janë marrë në njërë bën biznes, por duan të eksplorojnë se çfarë do thotë të merresh me biznes, çfarë do thotë të bërë si përmarrës, çfarë do thotë të kryosh diçka, të shesësh një produkt, dhe ne këto i quajmë bootcamps. Projekti Perspektivat e Reja ka ngjallur interes dhe zhvillim të ideve nga aplikantët, cilët kërkojnë një suport për të arritur atë që duan.